Përshëndetje miq. Mirë se erdhët në Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim sultjash. Është pak a shumë si receta tradicionale, por me pak ndryshime që bën diferencë në shije. I shikojmë të gjitha procedurat rradh njëra pas tjetër, se fillojmë me orizin, i cili është edhe baza e kësaj recete. Kemi një filxhan çaj me oriz, natyrisht që e kemi larë në ujë të boshtë. E vendosim në tenxhere duke e mbuluar me 1 litër me ujë. E vendosim në zjarr. Do t'i shtojmë një shkop kanele. E bën tepër të veçantë era e kanelës sultjashin dhe do t'a lëmë të zi për 20 minuta. Pas 20 minutave, shikoni orizi është kokra është zbutur shumë. Largojmë shkopin e kanelës dhe e lëmë të zi, ndërkohë ne do merremi me përgatitjen e salcës. Tu kemi një bustin me puding vanilje. I grim pak armuskat. Armuskat e bën shumë të veçantë këtë recetë. I tresim në 500 ml qumësh. Sigurisht që qumështi është me yndyrë të plot. Shtojmë një gotë me sheqer. Gota është 200 ml. Sigurisht që ëmbëlsia është opsionale, mund ta paksoni dozën ose mund ta shtoni. Bashkojmë të gjithë përbërësit në tenxhere. Dhe vazhdojmë ta përzijmë deri në momentin sa të fillojë të vlojë dhe të bëhet kremoz. Natyrisht që zjarri është i lartë. Do t'i vendosim kapakun dhe do t'a kontrolloj merë pasere. Sigurisht që kapaku asnjëherë nuk vuloset në të gjitha recetat me oriz. Po fillon të nxehet dhe të ploj pak. Sigurisht që kur fillon vlon ajo dhe trashet bëhet kremoze. Është momenti për ta larguar nga zjarri. Kështu të nxehtë si e kemi, e vendosim në taset e pudingut. Për këtë masë un gati 6 tase pudingu mbush. Taset janë të plot, janë të mdhenjë. Marrin gati 2 garushde me sultjash. Aroma vjen e mrekullueshme. Hara e muskatit dhe kanela e bëjnë tepër të veçantë këtë sultjash. Sigurisht edhe pudingu me vanilje. Ta shpërndajmë gjithë sultjashin në përtase. Do ta lëmë të ftohet plotësisht. Sigurisht në ambient të lirë, por mund ta fusim dhe në frigorifer. Pasi ftohet, masa forcohet. Në këtë mënyrë mund ta dekorojmë. Mua më pëlqen reçeli i kumbës, pasi vjen pak majosh dhe e bën të veçantë. Por mund të përdorni çfarëdo lloj reçeli që ju dëshironi. Zakonisht kur përgatis sultjash, unë e përgatis në mbrëmje dhe ditën tjetër është gati për të konsumuar. Në këtë mënyrë ai forcohet mirë dhe bëhet tepër i shijshëm. Por mund ta përgatisni dhe 2-3 orë para konsumimit. Shikojmë dhe gjendjen e sultjashit pasi është ftohur plotësisht. Është një recetë speciale, është e thjeshtë në përgatitje me pak përbërës, vetëm duke përdorur pak ndryshim dhe bën diferencë të madhe. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.